E kam dashur fort, Donaldi sikur më parë flet për Borën dhe marrëdhënien me të. Donald Veshaj dhe Bora Zemani, përkundër që janë të ndarë prej muajsh, vazhdojnë të komentohen jashtëzakonisht shumë. Megjithse kanë qenë të mbyllur për sa I përket lidhjes e pastaj ndarjes, futja në Big Brother VIP e aktorit ka bërë të kuptohen disa detaje interesante. Për të ndihmuar të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në një bisedë me Granitin ai zbuloi se prezantuesen e kishte dashur shumë dhe kishte një lidhje të fortë. Ka 4 apo 5 muaj që jemi ndarë. Po, e kam dashur. Kemi qenë 2 vite gjysmë më bashk. Kemi bashkëtuar. Ka qenë diçka e fortë fare, por jeta bën të vetën. Nga ana tjetër I pyetur nga konkurrenti Graniti ka treguar se lidhja e fundit e dashurisë së tij ka qenë para një viti, duke shtuar se ka qenë tejet I përfshirë në marrëdhënie. Graniti ka disa muaj, por edhe un kam pas kështu ndjenjë të fortë, e kam ndjerë shumë. Diku afër një vit është shprehur edhe ai. Thank you.